Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Allahun azza wa jall e lavdrojmë, atë madhrojmë, e falenderojmë Allahun krijuesin e gjithësisë, me shërplotin, me shërbërsin, sundusin e ditës së gjykimit, ndërsa salavatet dhe selamet i dërgojmë pejgamberin ton, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi gjithë ata të cilët e përcjellin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Me lejen e Allahut azza wa jall, sot do të marrim në biografi të një shoku të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një prej shokëve të shquar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka pasur emrin Zubair ibn al-Awwam, ka qenë edhe djali i hallës së pejgamberit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, dhe më thonë ka qenë djali i Safijës, ndërsa nga ana tjetër ka qenë edhe djali i vllaut Khatijës, gruas së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ka qenë djali i hallës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa domon djali i hallës Safijës, dhe ka qenë në anën tjetër djali i vllaut të Khatijës, bashortës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë njëri prej 10 të përgëzuarve me xhenet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka qenë njëri prej 6 personave që kur është plagosur Omeri radiallahu ta'ala anhu, ka lënë që 6 persona që i ka zgjedh ai njëri prej tyre të zaventëson dhe të bëhet khalife, nga se ka thonë këta janë 6 persona të cilët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdekur e ka qenë Allahu azza wa jall i kënaqur me ta. Është rrit jetim nën përkujdesin e babës, nënës së tij, e cila ka qenë bajag rigoroze në rritjen dhe edukimin e tij, që të bëhet një njeri i pjekur, një njeri i fortë, edhe kështu ka qenë. Në moshën 16 vjeçare, sipas mendimit më të saktë, e ka pranuar Islamin, sebeb e pranimit të Islamit ka qenë domethënë Abu Bekri, për të e shumë sahabi tjerë, pejgamberi Abu Bekri ka qenë sebeb që e bë musliman. Në moshë prafërsisht janë moshë me Aliun radiallahu ta'ala anhu edhe Talha bin Ubejdillah, një sahabi domethënë tjetër. Thuhet për të se ka qenë i pari që ka hjek shpatën prej këllëfit me luftu në rrugën e Allahut azza wa jall, se kur ka qenë në Mekë, i është thënë se pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e kanë vrarë, edhe e ka marrë shpatën si i ri dhe u nis, edhe unë çudit njerëz derisa ka taku pejgamberin sallallahu gjallë, edhe ka thonë ku e nis dhe çka ke pas me bë. Thotë jam nis se kam dëgjuar se të kam vrarë dhe kam pas një ai që domethënë të ka shkaktuar ty dëm ose po të ka vrarë me marr domethënë hak. Është për atyre sahabive i cili ka bërë 2 herë hijret, një herë ka bërë hijret në Etiopi te Nejashiu, nuk ka qëndruar shumë atje, e herën e dytë ka bo hijret me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Është për sahabive që i ka prezantuar domethënë të gjitha luftat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe luftën e Bedrit, edhe të Uhudit, edhe luftën e Aleancave apo luftën e Ahzabit, edhe çdo luftë që ka marrë pjesë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, domethënë ka pas edhe ka marrë pjesë edhe është quajtur domethënë me pjesëmarrjen e tij, nga se është quajtur se nuk ka ditë mu zbraps edhe mu kthy domethënë mbrapa. Tregohet se në kohën luftën e Bedrit, domethënë ka marrë pjesë ai nonën e djathtë si kalars, edhe El-Miqdad ibn Aswad nonën e majt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ka pas thonë një shami a imame domethënë me ngjyrë të verdhë, edhe thuhet domethënë se edhe Melaçja edhe Xhibrili kur ka zbritur në formën e tina, domethënë ashtu si është dukur ai, është domethënë në formën e tina. Masandej luftën e Uhudit tregohet për të se pasi që
realisht lufta e Uhudit ka pësu pejgamberin dhe sahabët disfat, mirë po ju ka ardhur lajmi mase që u kry lufta se Ebu Sufjani po dën me ju sulmu prap. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe pse ishin të vrarë, të plagosur, të lodhur, të raskapitur, i thret disa nga shokët e tij, Abu Bekrin e disa tjerë, mesin e tyre Zubairin, edhe një grup për 70 vetëve, që të mobilizohen edhe të dalin në prit edhe të verifikojnë a është ashtot edhe të ballafaqohen me Abu Sufjanin që thjesht me tregu se ne jemi akoma të fortë dhe nuk mundesh të me luftu apo me mendu se realisht na pësum disfata ti tash mundesh me bë çka dush. Pra thjesht edhe në këtë ka treguar nga dëshmëria që me luftu edhe në luftën e aleancave apo në luftën e Ahzabit, e cila është për luftave ndoshta më të vështirat pas Uhudit, ku janë mbledh gjitha fiset në aleancë kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po përveç kësajna prapa shpinës tyre i kishin një fis të jahudive, të hebrejnëve që ishin Benu Qurayza, edhe ata në këtë rast e kanë thyje marrëveshjen dhe kanë dalë në aleancë me mushrikët dhe armiqtë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po në ndërkohë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veçante Zubair ibn Awamin me e shiku çështjen se çfarë është puna te ky fisi i Benu Qurayzas, ky fisi i hebrejve dhe jahudive. Edhe është ajo fjala e njohur që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka thonë për të, se Zubair ibn Awami është djali i hallës time, mirë po për çdo pejgamber ka pas ndihmtar shok dashamir, e shoku e ndihmtari dashamir jem apo havari jem është Zubairi. Kështu ka vazhduar gjatë gjithë kohës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po edhe mas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë një ushtar i zellshëm edhe i Abu Bekrit, edhe i Omerit, ka marrë pjesë personalisht në luftën e Jermukut. Lufta e Jermukut është prej luftave vendimtare mes muslimanëve dhe bizantinëve, edhe mas së lufte vetëm faktikisht është bë tarjekja bizantinëve prej Shamit dhe edhe thjesht ka rënë në kontrollin e Islamit dhe muslimanëve, edhe ka marrë pjesë edhe në këtë luftë, ka marrë pjesë edhe në luftën në Egjipt, në kohën e Omerit Amr ibn al-As, i cili është komandanti i ushtrisë muslimane që kishte kaluar tash në Afrikë dhe e shlirante Egjiptin qytet pas qyteti, i duhej ndihmë edhe e dërgon Omeri këtë Zubairin edhe disa komandant tjerë me disa ushtri, dhe ju tregon se secili komandant për këtyre komandantëve vlen sa 1000 ushtar, e njëri prej tyre ishte thash Zubairi, mirë po thash edhe pjesëmarrja e tina edhe masandej nëpër luftë ka qenë vendimtare, disa lufta që janë bë në çlirimin e Egjiptit të sotshëm. Ka marrë pjesë tash në gjitha luftat, ka sakrifiku, kur nuk u tërjek mbrapa, tregon Urve që ishte prej djemve të vogël të tij, tregonte se unë ishtisha gishtat me lujt në plagët e trupit që i kishin mbetur, prej luftës së Bedrit 2 edhe prej luftës së Jermukut. Qatë shumë ishte i plagosur, qatë shumë ishte i lënduar, qatë shumë kishte lënë gjurmë plagët që i kishte marrë në këto 2 lufta, sa ato vrimat aty në plagëve, këse ka ditë si fëmijë, thot ishtisha gishtat me lujt si fëmijë në trupin e babës tim. Ajo që duhet dhe është e veçantë e tina, është thash i martuar me Esman, vajzën e Abu Bekrit, se Aisha ka qenë vajza e Abu Bekrit, ka qenë e martuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ndërsa Esmaja ka qenë e martuar me këtë Zubair ibn Awamin, fëmija i parë që ka lindur pasi që ka ardhur në Medinë, ka qenë pikërisht djali i Zubairit
edhe i Esmas, Abdullah bin Zubejri, nga se realisht është përhap një fjalë se hebrejt ju kanë bërë magji muslimanëve dhe nuk kanë me pas mundësi me lindë dhe s'kanë mushtu. Edhe kur ju ka lindë ky Abdullahu djali i Zubejrit që po flasim për të dhe Esmas, janë gëzu shumë nga se kanë kuptuar se realisht ajo është një pretendim i rrem i Yahudive se nuk ka kush që mundet me ndal vullnetin edhe që ka caktuar Allahu, edhe dihet më së ndej rasti që qysh e ka ndërguar këtë fëmijë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka marrë një hurme edhe e ka përtyp edhe atë pështymin e tina edhe të hurmes e ka fut në gojen e tina, i thojnë me bë tahnik, tash edhe në kohën bashkohore, për ushqimeve të para që i futin në gojen e foshnjeve, i futin çështjet glukozës së sheqernave, që mi dhonë fuqi, fëmis pas lindjes. E këtë ne ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thash para 14 shekujve se çështja e parë që ja ka dhënë hurmën, nga se përbën glukozë dhe sheqernat mjaftueshme për fëmijë të vogël. Ai që quhet ky person shumë përveç guximit dhe trimis që e ceka, që thash ka qenë cili i pari ka nxjerrë shpatën me luftu për rrugë Allahut, ka marrë në pjesë në gjitha luftën e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po edhe pas gjurmët e plagëve të varrëve që i ka pas në trup, janë argumenti më i madh i trimisë së tina, mirë po njihet edhe për diçka tjetër, njihet se ka qenë një burr xheloz. Faktikisht ka pas xhelozi ashtu që shkarkohet të fen ton, që njeriu duhet të pas xhelozi me rujt atë që e don, atë që ka të veten, se ajo që është e vetja nuk është për tjerët. Në këtë rast konkret, ka pas xhelozi edhe për gruan e tina. Tregon Esmaja që i ka Abu Bekrit radhiyallahu ta'ala anha se kur i martu me Zubejrin, thot nuk ka pas pothuajse asgjë prej pasurisë përveç një kalit që ka kaluru edhe një kafshë që kena bajt ujë me të. Edhe thot unë jam për kujdesur për ato kafshë dhe për kalin dhe për kafshët, jam për kujdesur dhe për punë të shtëpisë, të në herë që shenë konë me i blu ato farë, me guri ato ushqimet, se s'ka pas mëllinje, s'ka pas senet e ngatshme, e thjesht çdo gjë që ka të bëj qoftë me punë të shtëpisë apo me punë e bagëtive të kafshëve, thot ju merr unë, edhe një ditë thot më ka rastis, kam qenë në një tokë që na ka pa da pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, e cila ishte 4 kilometra prej Medinës, edhe kisha pas diçka mbi koka, prej pembe perime që i ka pas kokë, duke i bajtur edhe distancë e madhe, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka lënë me dhe shokët e tij aty, edhe afron devën m'ia dhoni deve që me ardh, me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me ta shokët. Edhe pse ishte larg, edhe pse kishte duke e bartur mbi kokën e saj diçka, thot e kujtova xhelozin që e ka Zubejri burri im, edhe nuk hypa, edhe pse ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë për shkak se për rreth pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kishte edhe shokë të tjerë, nuk hypa që me kaun afër njerëzve të huaj. E mas andej kur vjen në shtëpi i tregon Zubejrit se çka ka ndodhur, se realisht kështu kam takuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe afroj këtë mundësi që me ardh me deve deri në Medinë, mirë po pasi që kujtova xhelozin tënde, nuk hypa, e ai thot se për mua më lehtë shkon ti me hyp se me të pa ata njerëz që je duke bajtur, këtë distancë dhe ato gjëra mbi kokën tënde. Realisht një çështje që tash po dalim prej temës është se tregon masanej Esmaja se Esmaja ka qenë çika Abu Bekrit, Abu Bekri nifet për njerëzve më të pastër të Medinë, me të Mekës sa ka qenë. Edhe leçi ka qenë i pastër, po ka qenë shumë dërshlirë, jo për familjen e vet, po edhe për njerëz tjerë, Bilalin edhe shumë tjerë u bë sebeb ai që i ka paguar me parë që mu liru pe i robrisë. Edhe tash kjo çika e tina realisht po martohet për një djalë i cili nuk është në gjendje materiale të mirë, edhe po duhet me punu fizikisht, edhe me i bë hizmet burrit vet,
Dhe më thonë edhe me u përkujdes për shpinë mrena, mirë po edhe për bashkën, edhe për kafshët e kështu me radhë, që me e marë si argument se Allahu Azza wa Jall ka thonë wa ashiruhunna bil ma'ruf, dhe sillnu me gratë e juaj jo mirë. El ma'ruf në gjuhën arabe është mirë, diçka që është e njoftër që është e mirë, e që është normale, që i bije se realisht nëse në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë normale edhe ditur se gruaja bën hizmet burrit vet, realisht këtë njëjtën duhet me pas konsiderat që gruaja ka obligim, domethënë me i bë hizmet burrit, jo si dëgjon dikon që thotë jo nuk ka gruaja obligim i bë hizmet e kështu me radhë, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pa, domethënë Esman, e ka pa edhe Fatimen, vajzën e tina, kur ardhë është ankuar te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që i ka thonë më kanë çon durr të blue me atë gurin, domethënë në shtëpi aty kry punë të shtëpisë. E hadithi është i gjatë që i ka thonë apo doni më tregu diçka më të mirë se këtë shërptorin që më lëpni, thuni para se me flaj 33 herë subhanallahu, 33 herë alhamdulillah, 34 herë domethënë Allahu akbar, kjo është më mirë se ajo që më lëpni. Mirë po në dy rastet, edhe kur e ka pa domethënë Esman, mirë po në këtë rastin konkret, edhe kur e ka ardhur vajza e tina që e ka dashur më shumëte, edhe ju kanë çot durt pe punës që i ka kas të i kry obligimet e shtëpisë, nuk i ka thonë pejgamberi se nuk e keni obligim me i bëj hizmet burrit, apo nëse domthonë kjo nuk hin domethënë në atë cilën e mirë që kërkohet me kon i dyanshëm pe burrit dhe gruas. Mirë po faktikisht duhet edhe burri mos sill mirë, po edhe gruaja mos sill mirë, me të mirën që është e njoftër në atë vend, dhe kjo është obligim domethënë për të në këtë rastin konkret edhe hizmeti që duhet me ia bë domethënë burri, gruaja domethënë burrit, mirë po kjo domethënë që duhet njeriu i bë zullum kërkuina. Mirë po ajo që dashur të më thonë është që ka treguar për xhelozinë që ka pas domethënë kjo për familjen e tij, xhelozi fatkeqësisht që po na mungon në shumë kohën tonë dhe shpesh po e përmendëm në ligjëratat tona, në hutbet tona, që realisht prej kësaj vetie dhe kësaj sifati pothuajse jemi zhveshur dhe po zhveshëm për çdo ditë, edhe nuk po na intereson më kush se çka po bëhet në shtëpia tona, me bashortet tona, me vajzat tona e kështu me radhë. E kjo nuk është islam. Të mund me të akuzu dikush me thonë se kjo është smundje, xhelozia është smundje, kështu me radhë, po ka mundësinë që ka lënë në ekstrem më bë dhe smundje. A me xhelozi e cila të shtin me rrut senin që është e jotja, me kon veç me ty dhe veç për asene, mos me pas hise dikush në të, realisht kjo nuk është xhelozi, smundje, po kjo është xhelozi e kërkuar, nga se nëse ne xhelozojmë, pejgamberi sa më xhelozon më shumë e më tepër se pejgamberi sa më xhelozon edhe Allahu Azza wa Jall. Ajo që është tjetër e veçantë e tij sahabiu, se ka qenë njeri shumë dorëshlir, përveç trimnisë, përveç xhelozisë, ka qenë shumë dorëshlir. Realisht tregohet se shumë prej shokëve të tij, sahabive të mëdhej, në prag vdekjes së tyre, ja u kanë lënë emanet familjen e fëmijët e tyre që i kanë lënë më të vogël. E thuhet se u përkujdesur për atë hetima, vazhdimisht duke mos marrë kur pasuri prej pasurive të tyre, edhe pse realisht për me shpenzu për ta, ka drejt për derisa kanë pas pasuri, ata më marrë pasurinë e tyre me shpenzu për ta. Mirë po kur se u ka marrë pasurinë e tyre, përkundërse ja u ka rrit, ndërsa këto shpenzimet i ka marrë domethënë përsipër edhe i ka kry domethënë vet, edhe kjo nuk është një herë 2-3 e më lodhës, siç shumë na e dim ta shkojmë bashkëore, një njerë t'ia kërkon një të mirë, një herë 2 e sene, në tretën herë veç e shet që ka filluar domethënë që me jarë pak rënd që po i kërkon, edhe pse na si kërkon për vete, për ndonjë projekt domethënë që është për komunitetin dhe shoqërinë dhe për të mirën e përgjithshme. Mirë po, nefsi njerëzve është çashtu që realisht me kalimin e kohës, kur faktikisht një punë që është bëhet e vazhdueshme dhe mirë fillon u lodh. A ky përkundrazi nuk ka qenë prej tyre, thash, thjesht e ka quar amanetën e shokëve vet, u përkujdes për familjet e tyre, edhe atë domethënë prej pasurisë së tij. Çështje tjetër që është shumë interesante dhe një fjalë apo dyje
që në veçanta për se me kaluar të vdekja e tina është çështja se e kanë cekur, dikush e ka pyetur pse ka thonë namazi juaj po është dyqysh i shkurt, ju shokët e pejgamberit ose nuk pezgatni shumë namazin. Ka thonë, po falemi aq sa i ruhem vezveseve. Po falemi aq sa i ruhem vezveseve, po thuaj se të ngjashme ka thonë një fjalë, domethënë Ammar bin Yasiri, kur e kanë pyetur, kanë thonë se po falesh shpejt. Ka thonë, a jam të i kry obligime qysh duhet? Ka thonë, po veç nuk pezgat qysh. Thot faktikisht nuk pezgatëm se realisht njeriu ndonjëherë mendon që po bën sevap të ecgat, e fillojnë me hi vezveset e mi shku mendjet majtja së djathtas, e na kemi dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se njeriu hin namaz e dikun e shkruat 90-tat, e dikujt 80-tat, e dikujt 70-tat, e dikun e gjysa, derisa ka thonë dikun e shkruat vetëm 10-ta e të namazit, se namazi shkruat vetëm sa je i koncentruar ta, se ti mundesh me ecgat sa dush, mirë met kërkon hiç aty ku je duke u falur, domethënë nuk është kjo domethënë rregull, mirë po më fal për atë sa ti e ndjen, i kryen obligimet ashtu siç duhet, rukun, sejdën, domethënë nuk lën asgjë mungo, mirë po realisht e kryen atë sa ti i koncentruar, përkushtuar, për ulur në atë namaz. Si e heton që faktikisht ka kaluar domon në monotoni, s'po them se namazi duhet me kaluar në monotoni, po në lodhje është për qëndrim atëherë, domon më mirë është me dhon selam edhe me kalu diçka tjetër edhe mos mu fal. Kjo fjala e parë, fjala e dytë e tina që shumë e njoftër, që e ka pyetur djali i tij Abdullah bin Zubairi, i ka thonë, o bab, ti je prej atyre të parëve që ke pranuar Islamin, edhe ke pranuar në shumë moshë të re, edhe ke shoqëruar dikon tash në i bjen dikon afër 20 vjet apo pak më tepër, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po dëgjojmë që shumë pak transmeton hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ka shok të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë pranuar Islamin qysh vonë, edhe thjesht kanë shpeshtuar dhe transmetojnë hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ato me shumicë. Aty ka thonë se kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam të thonë se men kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an-nar, ai cili domethënë gënjen me qëllim, domethënë duke më vesh mu diçka që se kam thonë, le të përgatit një vend në zjarr të xhenemit, dhe kem ka bëu që me kon domethënë më i përmbajtur në transmetimin e haditheve, se mos po them diçka që se ka thonë plotësisht ashtu siç shpejt transmetojnë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kjo duhet më na shërby ders për neve, atë që kemi sekur në gjëratat e kaluara si frik, që kemi thonë që kur folsh për vlerën e Allahut azza ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me pas shumë kujdes dhe mos më atribu fes, mos më atribu Allahut, mos më atribu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam atë që nuk ka thonë. Masandej edhe me këtë përfundojmë vdekja e tina, se vdekja e tij ka përfunduar domethënë me vrasje, dikon në moshën 64 vjet, masi që është vrarë Uthmani radiallahu ta'ala anhu, që ka marrë pushtetin Aliu, realisht ata të cilët kanë qenë vrasë të Uthmanit janë futur në patronatin e Aliut që të shpëtojnë. Edhe faktikisht ka ndodhur fitnë të ndryshme në atë kohë, që realisht është dashur me pas mi marrë gjërat me kokë të ftohtë, mu qetësu gjakrat që mos më shkaktu gjarderdhje, domethënë e tutje, e matutjeshme edhe e panevojshme, se realisht nga kjo, domethënë pse Uthmani dhe vdiq, Aliu ka pas një verzion tjetër dhe një mendim dhe çështje tjetër, që realisht mos shkojmë të marrim hak ndaj vrasëve të Uthmanit pa u qetësu gjërat, e dikush tjetër në rastin konkret, Aisha, Zubairi, Talha, domethënë kanë pas një mendim tjetër, sidomos se këta mund të bëjnë fitnë edhe domethënë shpesh shkepin dezinformata, ju kanë pru dezinformata se vrasësit e Uthmanit janë në taborin e Aliut, edhe këta janë nisë me disa besimtarë me shku me lypi Aliut që mi dërzu ata personat që e kanë vrarë Uthmanin, edhe thjesht kur ka shku Aisha, Talha, Zubairi, Allahu qoftë i kënaqur me gjithë ta, domethënë janë marrë vesh që realisht ajo ka kallëzuar domethënë atë qëndrimin e tij Aliu, edhe thjesht domethënë janë marrë vesh që Aisha dhe këta mu kthyn në Medinë edhe më përfundu çdo gjë në këtë punë, mirë po
kur qetësohen gjërat, ata që janë munafika dhe që kanë shkaktuar vrasjen e Uthmanit e kanë ditur se tash i vjen rani atyre, për mos me ndodh kjo, atëherë më mirë që është të nisur luftën edhe natën, domethënë i kanë sulmuar edhe këta duke menduar se ajo që morën vesh që këta mu kthin Medinë dhe se do të qartësohet puna, domethënë u thy marrëveshja edhe ka filluar lufta, quhet lufta për rreth deve se Aisha ka qenë e hypur në deve. Sidoqë të jetë, ajo nuk po du me hinë detaje nga se realisht edhe sahabët kanë qenë njerëz, mirë po edhe në qoftë se ka ndonjë gabimi i tyre, domethënë është i cili shpërblehet nga se nuk e kanë bërë kur me një të keq, po gjithmonë e kanë bërë me një të mirë. Ai i cili ka qelluar ka dy shpërblime, ai i cili ka gabuar e ka një shpërblim, qëllimi i tyre ka qenë thjesht gjithmonë i mirë dhe asnjëherë me bë fitnë dhe vrasje mes vete dhe tyre. Mirë po ajo pas neve që vim pas tyre, na takon që me i mbyll gjuhët tona, mos me fol për sahabët, po me pas gjithmonë mendim të mirë se realisht këto që ka kanë ndodhur, realisht karshi të mira që i kanë bë, të mëdha punë që i kanë bë, realisht as nuk përmenden. Kur ka ndodhur kjo edhe ka fillu lufta mes Aliut në një anë dhe këtyre në një anën tjetër, domethënë ushtrisë që kanë qenë Talha, Zubejri e kësane, realisht thuhet se u janë taku si afër Talha dhe Aliu, tash këta kanë qenë domethënë djalë të Hallës a djalë të Dajës, se Aliu është djalë i Axhës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Zubejri thash është djalë i Hallës. Domthonë çush e ka pas Aliu, çush e ka pas Muhamedi sallallahu alajhi wasallam Zubejrin djalë të Hallës, edhe Aliu e ka pas djalë të Hallës Zubejrin. Edhe ky ka pas edhe pejgamberin edhe Aliu i ka pas djem Dajës. Edhe thjesht si duket e ka këshilluar aty Aliu dhe ka thonë se nuk është në rregull kjo çka po ndodh mes neve, edhe thuhet u tërhiq, domethënë Zubejri dhe e ka kthy shpinën u largu prej domethënë fushbetejës, mirë po ata munafiqët e kanë shfrytzuar rastin edhe ju kanë shku për mas, sidomos ka qenë një Omer bin Gjurmuz, ai thuhet se ka vrarë edhe duke qenë duke u thonë fjetër, edhe këto përfundon domethënë jeta e tij. Allahu e mëshiroft, Allahu qoftë i kënaqur me të edhe me këtë sahabët dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ka çka të folet akoma në lidhje me këtë sahabi, mirë po marrëm shkurtimisht domethënë biografitë e tyre duke nxjerrë disa mësime që na shërbejnë jetën tona, duke lutur Allahun azza wa jall që ashtu siç e dojmë edhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam shokët e tyre, që shokët e tij, që Allahu azza wa jall për hir të kësaj dashurie na bashkon nesër me ta në shoqërinë e tyre. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.